Pas 25 vitesh emigracioni në Itali, Zef Gjergji nga fshati Troshan i Lezhës 8 vite më parë vendosi të rikthehet dhe kursimet e jetës të investojë në vendlindje. Ai krijoi këtë ferm rrushi, nga i cili prodhon 160 kuintal në vit, por pas një viti të vështirë ai ka vendosur që të lërë gjithçka pas. Do kthem, jam i detyruar nga holli, do iku. Do ta braktisi për me ezër, ka me bo. Thot se gjatë gjithë këtyre viteve nuk ka par asnjë mbështetje nga qeveria. Absolutisht, çfarë mbështetje, as bëhet fjalë apo. As nuk na njohin se jemi fermer. Në të njëjtën kohë që kemi rekomandacionin e plotë me një fermerit. Prodhimin e këtij viti ai thot se do ta dhuroj falas. I na dëtruam deshe pa deshe, falimentojmë. Do ta lëngë ose do ju do të dhuroj fshatarëve të mi. Muaj shtator përkon me vjeljen e rrushit dhe këtë vit në fshatrat e Lezhës prodhimi është mjaft i lartë, duke vënë në vështirësi fermerët për sigurimin e tregut.